Koalicionin e Gjermaninisë të vjetë në zbatim, socialdemokratët do të marrin gjithsej 6 ministri, ndërkohë që Partia Kristian Sociale do të drejtojë 3 ministri. Partia Kancelares Angela Merkel do të marrë 5 ministri dhe shefin e zyrës së kancelares. Qeveria dhe opozita në Tunizi kanë rënë dakord që ministri i industrisë të emërohet si kryeministër. Emërimi i Mehdi Jomaj dha fund një javë mosmarrveshjes mes palëve. Zgjedhjet do të zhvillohen në vitin 2014. Mijëra persona kanë protestuar mbrëmjes së shtunës në Spanjë kundër një ligji të provozuar sipas së cilit demonstratet e paligjshme do të gjobiten nëse do të merren masa. Zyrtarët thanë se të paktën 23 persona u plagosën. Një diplomat japonez i ka mbijetuar sulmit të një grupi terrorist në Yemen, numri 2 ambasadës u godit me thik 5 herë nga persona ende të paidentifikuar. Një lidhje drejtpërdrejt hekur udhore mes Parisit dhe Barcelonës nis sot. Udhëtimi hekur udhore gjatë 6 orë dhe 25 minuta, ndërkohë që do të ketë 6 stacione për gjatë udhëtimit.